Më falni, kaq mundi të artikuloj kantautori i njohur italian Mango para se instrumentistët në skenë dhe rojet e sigurisë ta shoqëronin për në prapaskenë. Ai pësoi një infarkt në zemër, ndihma e shpejtë rezultoi e panevojshme. Mango mbriti në spitali pa jetë. Kënga e fundit që Mango i duroi admiruesve të muzikës së tij në këtë koncert të fundit në provincën e Materes, në Puglia, ishte Oro, një nga krijimet e tij më të famshme. Një muaj më parë, Mango festoi datëlindjen e 60, nga nëntori nisi një tur koncertesh me muzikë akustike dhe ky i Materes ishte ai përmbyllësi. Të ardhurat e këtij turi do të shkojnë për ndërtimin e një shkolle në qytetin Bolama, në Guinea Bissau. Mango e nisi karrierën artistike që në moshën 7 vjeçare, më pas transferohet në Rom, ku vokali i tij tërheq vëmendjen e artistëve të kohës si Patti Bravo dhe Mia Martini. Regjistron disa suksese si çmimi i kritikës në festivalin e Sanremos në 1985. Në Shqipëri, ai njihet me hite si Bella d'estate, Mediterraneo, Lei verrà dhe e famshme La Rondina.